Të dua në këtë dashuri ka edhe frikë, jo frikë qullërim, një frikë për shkesë. Frikë të humbas një diqet pa zëmërim, një distancë të ngadalë që do ta ndjeja para se ta kuptoja. Nga lëndimet mësova të mbroja veten, jo duke mbyllur zemrën, por duke mbajtur pak më pranë meje. Djej shumë tregoj më pak, disa emocione i mbaj brenda, sepse janë të vërteta dhe vërteta thyet vet. Me ty jam i kujdesshëm, me fjalët e mia, me hapat e mi, në rastit e tua nuk sheh, por nuk dëmton asgjë. Nuk të dua pa rrezik, të dua duke ditur se mund të humbas. Ky mendim më bë më dobëdor edhe më të pranishëm, më të vëmendshëm në çdo çast, në çdo heshtje të përbashkët, në çdo vështri që doja ta mbaja. Nuk po përpiqem të të shkatroj, të dua duke të lënë të lirë, i lirë për të qëndruar, i lirë për të larguar. Dhe megjithatë unë zgjedh të jem aty, me të sinqeritetin tim. Nëse ndonjëherë jam i rezervuar, nëse flasët pak se sa ndjej, ndihem ytisht ndër të vazhduar të dashuroj, pa hur vetën nuk kam pa ndjenjat. Është një mënyrë e prisht për të vazhduar të dashuroj, pa humbur vetën pa ndjenjat. Thjesht kam mësuar të dashuroj me maturim, sepse këtë herë ajo që ndjej vërt llogaritet e për ty shpi.